Ndërsa sheshi Nënë Tereza po merr pamjen e dikurshme për të pritur atin e Shenjtë Papa Françesku në vizitën e tij zyrtare më 21 shtator, replikat mes qeverisë dhe Bashkisë Tiranës përforcohen. Nënkryetari Bashkisë Eno Bozdo akuzon Edi Ramën se kur ka qenë kryebashkiak i kryeqytetit ka dhënë leje për ndërtimin e fast food kolonave. Disa ditë më parë Edi Rama akuzoi Bashkinë e Tiranës për ndërtimet në sheshin Nënë Tereza, sipas tij çiban që e kishin prishur bukurinë sheshit dhe i kishin vjedhur qytetarëve hapësirën publike. Dy dokumentet që un kam në dorë vërtetojnë se lejen për çiban të tillë e ka lëshuar respektivisht Artan Shkreli, në atë kohë në cilësinë e drejtorit të Institutit Monumenteve të Kulturës, dhe më pas Edi Rama me cilësinë e tij si ish-kryetar i Bashkisë Tiranë. Bozdo tha se lejen për kolonat Rama e kishte firmosur personalisht vetë kur ishte kryebashkiak. Nënkryetari i Bashkisë së Tiranës Eno Bozdo ka bërë publike dhe dokumentat e firmosura nga ish-kryebashkiaku Rama, që vërtetojnë edhe një herë sipas tij gënjeshtrat e tij të njëpasnjëshme.